Sizlerde sizler var mı? Investime në kapitalin njerëzor. Këtu kemi ca mendje të ndritura. Unë jela shumë impresionuar pa kur i mora intervistë. Kam padyshim disa prej tyre kanë ide interesante për startup-e. Kështu që këtu ne mundohemi të diskutojmë edhe për çështjet e startup-eve, pra se si ngrihet një startup. Këta janë zhvilluesit, këta janë dizajner. Një mix team. Nuk ka profesion më të mirë se ky, edhe për ju që trajnimi këtu edhe për Shqipërinë që përfitojnë. Sigur një pikë prej asaj që kanë sot në botë të derdhe të Shqipërisë. Këtu ka mundësi të pafundme për gjithë rinin. Përvjetor. Gazeta me përvjetorë ndryshëm të pavarësisë. Të pavarësisë. Problem solvers. Ishte faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim.